Deputet të Kuvendit Kosovës, qysh me 5 nëntor të vitit 2009, lëvizja vetëvendosje e patë mbajtur një konferencë për shtyp lidhur me kontestet kufitare të Kosovës e posaçërisht të ati me malin e zi. Në këtë konferencë, së cilës i parapriu një studim i yni i arkivave dhe disa vizita rajonit kufitar, patën folur Liburna Liu, Mohamed Nikshi dhe unë, me qërast i prezentuam qëndrimet tona të dhënat të ndryshme, hartët e zonave ku janë uzurpuar ose pretendohen mira hektar e të tjera. Në vitin 2008, Kryeministri atëhershëm i Kosovës i vendoste tabelat mirë se vini në Republikën e Kosovës në disa pika kufitare në Kosovë, por jo dhe në veri të vendit, ndërkaq në vitin 2009 patën filluar të tjerët t'ja vendosin Kosovës tabelat duke ja rrudhur territorin për disa kilometra gjithandaj. Duket se për të vendosur marrëdhënie diplomatike me fqinjt, për pozitat të ardhshme të ambasadorve, për zyra e privilegje, për takime bilaterale, qeveria e Kosovës aso kohe u jepte atyre territore mira hektarshe. Në këto pretendime ndaj territorit Kosovës, përveç hapsirës toksore si të tillë, në shënjestër janë kuotat e larta malore që kanë rëndësi strategjike ushtarake si dhe burimet e ujet. Është interesante që tentativat për ndryshim të kufirit me malin e zi janë kundërshtim edhe me planin ahtisorit i cili për ndrysh është me përplot padrejtësi. Në nenin 3.2 të aneksit 8 të quajtur sektori i siguris, në planin ahtisorit thuhet që territori i Kosovës do të përkufizohet nga via kufitare e KSAK-s brenda RSFJ-s, ashtu siç kanë qenë këto via kufitare me 31 dhjetor të vitit 1988, përveç ndryshimit të vijës kufitare nga marrëveshja e demarkacionit në mes të RFJ-s dhe IRM-s me 23 shkurt vitit 2001. Kontestet me malin e zi janë te Kulla, në rrugën Pejë-Rozhaj, ku kufiri i Kosovës me malin e zi është vendosur 5 kilometra në thellësi të territorit të Kosovës. Në vitin 1974, kufiri ka qenë te vendi i quajtur Varri i Nuses, 29 kilometra larg prej Pejës dhe 18 kilometra larg prej Rozhajës. Kufiri tash është 24 kilometra larg prej Pejës, te Ura te Qafa e shkallës mbi Jablanic, 100 metra prej së cilës është vendosur tabela mirë se vini në malin e zi. Në kuadër të përfitimeve të malit të zi, në vitin 1974, kufiri ka qenë te Qafa e Qakorrit, e mandej në vitin 1996, regjimi Miloševićit e ka zbritur te Lumi Bjelluha, 8 km më poshtë, me qërast janë humbër 2900 hektar. Ndërkaq në vitin 1999, në vend se të kthehen këto, këfori e ka sjellur kufirin te piramidat e betonit edhe 5 km të tjera në brendësit Kosovës, gjë që bëri të humbim edhe 3700 hektar të tjerë. Kësisoj Kosova gjithse i humbi 6600 hektar dhe rrezikon të humbë edhe 500 hektar shtes në Pashajl, Dromodol dhe Luk të Shtedimit. Me këtë rast duhet theksuar edhe përgjegjësia e këforit e cila shkon thellë në kohë të mbarimi i luftës së fundit në Kosovë. Siç e dim, me 9 qershor të vitit 1999, në Kumanov u nënshkrua marrëveshja tekniko-ushtarake ndërmjet gjeneralëve të këforit të NATO-s dhe gjeneralëve serb të ushtrisë jugoslave. Kjo marrëveshje pesfaqshe përkufizon të shtigjet për mes të cilave trupat Jugoslave dhe të tërhiqeshin nga Kosova. Mirë po, me 9 qershor të vitit 1999, generalet serb me gjas i kanë kontrabanduar hartët e tyre si valide në këtë marrëveshje, në të cilat Kosova ka kufi të tjerë. Harta topografike e Kosovës si është aprovuar në Kumanov e ku spati të ftuar asnjë shqiptar, sipas gjitha gjasave nuk përputhet me kufit të Kosovës sipas kushtetutës së vitit 1974. Me luftën që ende s'kishte mbaruar në njërën anë dhe me Maqedoninë e Shqiprinë për plot refugjat shqiptar në anën tjetër, duket se gjeneralet e NATO-s janë ngutur dhe kanë pranuar hartën e Serbisë për Kosovën. Sot, anë e këndë Kosovës kemi probleme kufitare që rënjët e tyre i kanë në Kumanovën e 9 qershorit 1999. Ndryshe nuk mund shpjegohet tolerimi që këfori u ka bërë pretendimeve të fqinjve të Kosovës, jo vetëm të kufiri me malin e zi, por edhe të ajë në Karaqev me Serbinë. Shkopit sinjalizues në zonën kufitare të malit të zi janë çdo 1 kilometër, por ato s'janë të vendostura edhe në këto 5 kilometra që i mori mali i zi Rishtas. Në fillim të vitit 2000, doganat e Unmikut janë vendosur pikrisht te Varri i Nusës dhe më vonë kanë zbritur për shkak se moti është i ftohtë ai vend dhe me shumë borë. Po ashtu, kompanitë të cilat e pastrojnë borën gjerë në shkurt të vitit 2009, e kanë pastruar e qelur rrugën gjerë te Varri i Nusës, ndërkaq kompanitë e malit të zi vetëm deri te kilometri 18 larg Rozhajës.
Policia e Malit të Zi, përveç në qafë të Hajlës e pas Hajlë, ka patrulluar edhe në dromodol e Lukë të Shtedimit. Për pasoj, nga autoritetet e Malit të Zi, nuk është lejuar të mbahen lojra tradicionale të rrugëve, edhe pse ky territor figuron brenda hartës standarde të Kosovës. Policia e Kosovës është stacionuar në kilometrin e 21 prej Pejes, pra plot 8 kilometra larg kufirit. Dëshmi tjetër se këto 5 kilometra janë të Malit të Zi, është edhe fakti që në vitin 2002 është përfunduar shtrimi i rrugës asfaltuar deri në 29 kilometra larg prej Pejes, pra edhe në këta 5 kilometrat me qëras dalohet ngjyra më e qelët e asfaltit në anën tonë, ndryshe prej asfaltit në anën e Malit të Zi. Gjithashtu territor po humbet edhe në Bjelluh, Lici, Vaganicat, Livadhët e Bukura, qafa e Dasmorve, qafa e Murgashit të Gropa e Madhe e Bogajve. Mali i Zi në vitin 2009 i patafruar shumë patrullimet e policisë në të zona për të cilët ka pretendimet hapura. Në Radavë si Javlanic rrezikojmë të humbasim qindra hektar kullosa. Kufiri i Kosovës nuk është i qëndrueshëm as te Bjeshka e Sejmovës në Javlanic të vogël e të madhe, ku rrezikojmë të humbasim sërish qindra hektar kullosa. Nga shumë shqetësime të deklaruara nga banorët, po e theksoj atë të Beg Balajt, përfaqësues i fshatit Strellës. Banorët e 13 fshatrave të Deçanit dhe të Pejës tash 11 vjet janë privuar nga shfrytëzimi i kullotave në brezin kufitar me malin e Zi. Këto bjeshk i kanë nënpronësi që nga koha e sundimit të Turqisë. Janë 42 pronarë të këtyre fshatrave, të parët e të cilve bjeshkën e Zhlebit e kanë blerë nga beglerët e Pejës para 150 viteve. Në kohën e mbretërisë serbokroate slovene në vitin 1927, qeveria e mbretërisë ka tentuar të privojë banorët nga e drejta e pronësisë. Por pas ankesës me 1929, gjykata supreme e Jugosllavisë me seli në Shkup u ka njohur të drejtën jo vetëm të shfrytëzimit, por edhe të pronësisë për të cilën disponojmë edhe me një vendim. Me krimin e Jugosllavisë së Avnojit dhe themelimin e Republikave të Reja, kufiri në mes të Serbisë e Malit Zi është vënë në kull dhe Bjeshka është ndarë në dy pjesë, me qëras gjysma kemi paguar taksa në Rozhaj e gjysma tjetër në Pej. Por edhe me kushtetutën e vitit 1974 e para prakisht 1963, prap kufiri i ka mbetur aty ku ka qenë te kulla, përfundon citati i Beg Balaj. Deputet Kuvendit të Kosovës, kufiri Kosovë-Malezi në luftën e dytë botërore në krahinën e Rugovës ishte në pikat Qakor, Mokna, Blogji, Murgash, Smilevis. Ky kufi është mbrojtur ushtarakisht në luftën e dytë botërore. Në krahinën e Rugovës e kanë mbrojtur 6 grupe armatosura: grupi Zhuk Haxhis, Stokaj, grupi Riz Zymerit, Koshutan, grupi i Saliramës, Bog, grupi i Suf Mehmetit, Shtupeq i Vogël, grupi i Haxh Mustafës, Shtupeq i Madh, grupi i Sak Faslis, Koshutan. 6 grupet kishin një komandë për bashkët, Zhuk Haxhia ishte komandant ushtarak, kurse Riz Zymeri ishte komandant politik. Ndonë se patja dhe humbjen këto beteja, të plagosurit vrarë, e ndërta ra dëshmorë dhe Sak Faslia, Rugova doli fitimtare. Pas përfundimit të luftës së dytë botërore, Zhuk Haxhia u zgjodh kryetari i Rugovës, por shpejt gjendja politike ndryshoi. Pushteti synonte t'i burgoste prisit. Në Shtupeq të Vogël u pushkatuan 7 burra në lagjen Nilaj. Zhuka me bashkëluftarët e vet dolin mal e jetojnë mal deri në shkurt vitit 1947, kur pushteti e dënoi me vdekje, kurse Riz Zymerin e pushkatoi. Në vitet e ushtrisë shlirimtare të Kosovës, 1997-1999, Brigada 136 Rugova e ka konsideruar linjen Qakor, Mokna, Smilevic, Hajl, vij e kufirit me malin e Zi, kuran dëshmorët e lirisë Selman B. Lajqi, Besnik M. Lajqi, Ramush M. Lajqi, Gjavit S. Lajqi, Ram A. Lajqi, Tone Lajqi Husaj dhe Sokol Nikshi. Deputet Kuvendit Kosovës, gjithmonë shqiptarët e Kosovës i kanë mallkuar kufit, sepse kufit u kanë përkujtuar ndarjen e dhunshme dhe për herë kanë qenë kufit të dhunshëm. Tash mbas e kanë mbetur të themi e së paku sikur të kishim kufit e kësaj Kosovës shpallur të pavarur. Mirë po jo, rrudhja po vazhdon dhe me gjithë këto konteste vështirë të bëhemi rehat në të ardhmen. E dim se sa shumë zgjati para disa viteve kontesti midis Slovenisë e Kroacisë. Por Kosova ka probleme me gjithë fqinjt dhe kjo sigurisht se do të jetë raskapitëse për neve. Kontestet kufitore do të na mbajnë peng dhe ato e vështirësojnë shumë ekonominë dhe konsolidimin e brendshëm. Thjesht Kosova sot vetëm me Shqipërinë nuk ka probleme e konteste kufitore.
Të gjitha këto dhe shumë të tjera I patëm thënë net vetëvendosjes me 5 nëntor të vitit 2011, pra para më shumë se 5 viteve e gjysmë. Mirë po, qeveritarët e Kosovës në vitit e shkuara. Në majtë vitit 2013, thuët se demarkacioni me malë në zi përfundon në shtator të ati viti, pra të vitit 2013. Me 25 korrik 2013 deklarohet se demarkacioni përfundon brenda ati viti nga takimi Enver Hoxhaj, Igor Lushiq në Bërçko. Ju më falni, në Bërdo. Me 29 tor 2013, ministri atëhershëm Enver Hoxhaj, para Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme, deklaroi se demarkacioni me malë në zi është kryer 80%. Ndërkaq, me 27 shkurt 2014, i njëjti, pra ish ministri Hoxhaj, thot që demarkacioni vijës kufitarin mes Kosovës dhe Malëzi pritet të përmbyllet kah mesi i asaj vere. Ai bashkë me homologun e tij Malazez Igor Lukshiq, pas takimit në një konferencë të përbashkët me gazetar, patën bërë të ditur se 95% të këtij procesi tashmë ka përfunduar. Pra sheni, qasja e tyre ka qenë basu kry. Përfundoj edhe pak, 80%, 95% e kështu me radhë. E qysh po kryhet, e ku po kryhet, aja është më pak e rëndësish. Pra, se si të kryhin punë, e jo se qëfar pune po kryhet. Në fakt është më keq se kaq. Me 15 korrekt vitit 2010, pra edhe më herët, ministri atëhershëm i punëve të brendshme Bajram Rexhepi, pa thënë se qeveria e Kosovës dhe e Malit Zi tashmë janë dakorduar që demarkacioni i kufirit në mes të dyja shteteve të bëhet brenda vitit 2010. Në takimin me ministrin Malazez, Ivan Brajovic, Rexhepi pa thënë se këtë çështje do ta zgjidhim shumë shpejt, pa kur farë pretendimesh territoriale për asnjë metër katror në asnjë rajon. Ne jemi pajtuar që kufiri administrativ të jetë edhe kufi shtetëror vazhdonaj. Regjia, lutem vazhdo. Vetëm edhe mundësisht, realisht e 12 minuta, vazhdo, po më realisht, tu reagu ke mos me enal, po vazhdo, po ju kësha lutë për shka kohës, të kolegëve të juj. Lëvizja vetëvendosje i ka 24 minuta. Pa u bërë 24 minuta, mos më ndërprejni fjallën edhe mos ne hum një kohën. Ne jemi pajtuar që kufiri administrativ të jetë edhe kufi shtetëror. Nëse një pronë është në dy shtete, atëherë ka mundësi të një shmangje edhe të korrigjime të vogla. Mirë po jo më shumë se 5 apo 10 metra, thot Rexhepi. Ish ministri i brendshëm e ish kryeministri Rexhepi ka shkuar. Edhe ish ministri jashtëm Enver Hoxhaj ka shkuar, por fatkeqësisht ka mbetur Hashim Thaçi, i cili ka aftësi të specializuar që në dhomat veçanta pa gjykim fare të lëshoj pen kurrit të Kosovës. Prandaj, kuvendit ton i nevojiten proces verbalet dhe transkriptet nga ato 10 takime me zyrtarët e Malit të Zi, për të cilët u lavdrua këtu ministri jashtë. Duhet të jesh tejet naiv, ose njësoj tejet dashakeq, që të mbash shpresë se ky ministri jashtëm na i mbron kufijt. Mos harroni që pikrisht kur u shënua 99 vjetori i vrasjes në Podgoricë me 16 janar vitit 1916 i heroit ton kombëtari Sabolitini, ky qeshej në Podgoricë duke i lavdruar marrëdhëniet e shkëlqyera me Malzi, thosë ata s'na kanë borxh asgjë. Dhe është i po i njëjti njeri i cili në prill të vitit 2013 bën pazar me Dashiqin, atë marrëveshje në përmjes e cilës hudhën themelet e zajednicës sërbe brenda Kosovës e kundër Kosovës. Dhe a diri qka, pikrisht në prill vitit 2013, kur Thaçi në nënshkruan marrëveshjen me Dashiqin, bëhen 100 vjet, pra një shekull, është prilli vitit 1913, kur esat poshtë Toptani ja jep Shkodrën Malit Zi. Në 100 vjetorin, kur esat poshtë Toptani ja jep Shkodrën Malit Zi, ky ja jep Dashiqit Mitrovicën. Dhe pse po them që ja jep Mitrovicën? Sepse pikrisht me 19 prill vitit 2013, ky është dakorduar që komandanti i policisë për rajonin e Mitrovicës, ku hyn edhe pushtria e Skënderaj, të jetë serb, i cili dihet që sot e ka emrin Nenad Gjurić. Prandaj, kuvendi i Kosovës edhe njëherë ka nevojë për transkriptet edhe proces verbalet e aty në 10 takimeve me të cilat u lavdrua ministri Thaçi në mënyrë që ta marrim vesh se çka ka ndodhur e çka s'ka ndodhur. Faleminderit.